Një nën flak foshnjën një javshe në një bunker. Ngjarja e rëndë ndodhi në fshatin Vërdov të Pogradecit, ku një 32 vjeçare braktisi foshnjën e saj menjëherë pas daljes nga materniteti. Pasi u ndalua nga policia, e reja tha se nuk ishte mundësi ta mbante foshnjën për shkak të kushteve të vështira të jetesës, pasi kishte edhe një fëmijë tjetër 2 vjeç dhe se nuk ishte kontakte as me të atin e fëmijëve. Po, s'kisha mundësi, domethënë ekonomike për momentin, isha shumë e mërzitur. Po dhe e bëra të veprim, po pendova. Nga ana familjar kam shumë, domethënë probleme nga ana ekonomike. S'kam ndim, domethënë, për momentin. Babai nuk kam kontakt fare, nuk jemi ndarë. Çfarë do bëni? Do ta merrni fëmijën? Po patjetër, fëmijën ta marr. Por një mrekulli ka bërë që fëmia të gjendet nga një punëtore gjelbërimit, vetëm disa minuta pas braktisjes nga Eoma, e cila e ka dërguar menjëherë në shtëpinë e lindjes. Atje në bunkerit çart shigonje, pisleqe, futur fëmijën në mes të atyre pisleqeve dhe batanien, muluar atë kokën me batanie dhe si për batanie së venë edhe një situl, kështu sa dhe fëmija kokën e kështë pak si të dëmtuar kur e morëm. E morën fëmijën këtë kohë na ipun na mori policia e të shumë në maternitet. Refki Pere, drejtori maternitetit të Pogradecit, bëri të ditur se gjendja e fëmijës ishte e mirë, pasi nuk ka qëndruar shumë në kushte të ftohta. Ne po mundohemi që të bashkëpunojmë me të gjitha institucionet, qoftë me ndihmën ekonomike në bashki, qoftë me fondacionet e ndryshme, që ky fëmijë të qëndrojë me nënën. Gjendja e fëmijës është shumë e mirë, sepse domethënë koha që ka qëndruar jashtë ka qenë shumë e pak. Policia mbërriti menjëherë në vend ngjarje dhe pasi transportoi foshnjën drejt maternitetit, bëri të mundur ndalimin e nënës së tij. Vetëm pak orë më pas, e reja u lirua dhe pritet që të hetohet në gjendje të lirë.